Po, Aida, faktisht do të ndalemi tek plagosja, regjistruar një ditë më parë në qytetin e Shkodrës, në afërsit Urës Bunës, ku është zbarë, do tashmë dhe është dokumentuar nga ana policisë e Shkodrës. Kjo plagosje me armë zjarri, ku është vënë prangat e policisë, shtetasi Hasani Sufi, apo Bardhi Sufi, pak të njoftimin zyrtar të policisë e Shkodrës, raportohet që ky është personi i cili ka qëlluar në drejtim të 50 vjeçarit Gzim Beci gjatë pas ditës së djeshme. Si që tashmë është bërë ditur dhe dinamika e kësaj ngjarje ku konflikti i pronësis ka qënë shkaku i kësaj plagosje me armë zjarri në qytetin e Shkodrës, pra në afërsit fshatit Zues, pra në një guroje ku autori dyshuar i kësaj ngjarje, cili tashmë është arrestuar nga uniformat e policisë së Shkodrës, ka qëlluar me pistolet në drejtim të 50 vjeçarit, ku ky fundit ka arritur që të largohet, ku ka ecur për rreth 200 metra deri në afërsitë Urës Bunës, ku më pas është transportuar me autoambulancë në drejtim të Spitalit Rajonal të Shkodrës, dhe të paktën nga informacionet zyrtare që ne kemi nga bluzat e bardha, ai ndodhet tashmë jashtë rrezikut për jetën. Policia e Shkodrës dhe grupi hetimor, të cilët kanë qenë vendin e ngjarjes menjëherë sapo është regjistruar kjo plagosje, kanë mbledhur prova të mjaftueshme, të cilat vënë para drejtësisë pikërisht autorin e kësaj ngjarje, shtetasin Hasani Sufi apo Bardhi Sufi në qytetin e Shkodrës, ndërkohë që pritet mbritja e polumbarve të Reneas për të bërë kontrollin në Lumin Buna, pasi nga dëshmit, por edhe nga ajo çfarë ka thënë vetë autori i kësaj ngjarje, mendohet që arma e krimit është hedhur në Lumin Buna, e cila është një provë e rëndësishme e cila do të zbardhë plotësisht këtë ngjarje të rëndë e cila u regjistrua në qytetin e Shkodrës një ditë më parë. Blutë e Shkodrës kanë arritur të ndalojnë faktikisht në kohë rekord autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, dhe gjatë ditës së djeshme, menjëherë pas momentit të plagosjes, pas rreth 40 minutash, është bërë mundur edhe ndalimi i këtij shtetasi, emri i cilit një ditë më parë faktikisht nuk u bë publik për shkak të hetimeve, por edhe mbledhjes provave të mjaftueshme për të fajsuar dhe për të çuar para drejtësisë autorin e dyshuar të kësaj ngjarje të rëndë, e cila u regjistrua një ditë më parë në qytetin e Shkodrës. Siç thash edhe pak më parë, konflikti i pronësisë është shkaku kryesor i kësaj plagosje, ku fillimisht ka pasur një debat verbal mes dy personave, ndërkohë që të paktën nga dhënat që ka grupi hetimor, shtetasi Isufi ka qëlluar me armë zjarri tip pistolet në drejtim të shtetasit Beci, ku ky fundit ka marrë dëmtime në pjesën e shpatullës, ku është nënshtruar edhe ndërhyrje kirurgjikale dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Është marrë në pyetje edhe autori, është marrë në pyetje edhe i plagosur në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ku ka qenë ky fundit ai i cili ka rrëfyer për policinë e Shkodrës dhe grupin hetimor edhe sa i takon autorit të kësaj ngjarje të rëndë në qytetin e Shkodrës, ku ka deklaruar që është pikërisht ky shtetas ai i cili ka kryer plagosjen dhe ka qëlluar me armë zjarri pistolet. Ndërkohë, Argys, ndalemi pak edhe tek ngjarja tjetër, ngjarje. Nëse mund konsiderohet e tillë, pra bëhet fjalë pikërisht për rastin tjetër, rasti pra me Covid. Kemi vetëm një, por gjithsesi, di diçka më shumë se çfarë ka ndodhur? Po, faktikisht rasti vetëm që është shënuar gjatë ditës së sotme, pra gjatë 24 orëve të fundit në qytetin e Shkodrës, është djali i infermieres e cila rezultoi pozitive një ditë më parë në zonën e Prekalit, njësinë administrative të Postribës në territorin e Bashkisë së Shkodrës, ku pas testimit edhe të familjarëve të infermieres ka rezultuar që djali i saj është pozitiv me COVID-19, duke shënuar edhe një tjetër rast tashmë në qytetin e Shkodrës, duke rritur shifrat e të prekurve me COVID-19, megjithatë vlen ndoshta të ndaj me teleshikuesit edhe një lajm i mirë që vjen nga Shkodra për të prekurit e COVID-19-s, ku Vatra, e cila ishte e prekur me COVID-19 në lagjen Kiras në qytetin e Shkodrës, tashmë janë shëruar plotësisht të gjithë anëtarët e familjes pas dy ri testimeve, të cilat janë bërë nga
specialistët e epidemiologjisë në qytetin e Shkodrës kanë rezultuar negativ, duke sjell tashmë edhe mbylljen e kësaj vatre të prekurve me COVID-19 në qytetin e Shkodrës, duke quar në 71 numrin e personave të cilët janë shëruar nga COVID-19 në qytetin e Shkodrës. Pra nëse kemi një shifër prej 107 personash të prekur, tashmë kemi edhe 71 persona të cilët janë shëruar nga COVID-19. Janë mbyllur vatrat e lagjes Kiras, zonës së Draçinit, zonës së Shirokës, vatrat të cilat ne në fillim të kësaj pandemie kemi raportuar për numër të madh të prekurish, ndërkohë që sot vjen ky lajm i mirë ku pas dy ritestimeve, të paktën në zonën e Kirasit aty ku fillimisht nisëm me raportimet në Kiras dhe në zonën e Dobraçit ku ishin të prekurit e parë me COVID-19 në qytetin e Shkodrës, tashmë në zonën e Kirasit kjo vatër është tërësisht e mbyllur dhe të gjithë prekurit janë të shëruar nga COVID-19. Dhe ky në fakt është një lajm i mirë, në fakt nga Shkodra fokus ne kemi vendosur në kryq sepse atje kemi problematika, megjithatë unë kujtoj që të paktën kemi lajme të mira gjatë këtyre ditëve, të gjurmohen të gjitha rastet e fundit fare dhe që ne së bashku e kemi me merak. Sjellja e qytetarëve ka ndryshuar diçka se këtu në kryeqytet nga e hëna duket sikur jemi në normalitet total. I ngjan normalitetit Aida edhe Shkodra, por unë e kam ripërsëritur edhe gjatë ditës djeshme, por edhe gjatë reportimeve të mëparshme që ne kemi bërë së bashku, që ka ndryshuar ndërgjegjësimi, ka ndryshuar sjellja e shkodranëve në momentin kur ato përballen qoftë me supermarketet apo me filialet e bankave apo sjellje në tregje. Kjo është shenja pozitive e sjelljes së shkodranëve në raport me këtë pandemi. Janë pajisur me doreza apo me maska kur hyn pranë subjekteve tregtare, ndërkohë që edhe bizneset cilat janë hapur gjatë së ënës me rregulla të strikte nuk lejojnë që asnjë person të hyjë pranë dyqaneve i papajisur me mask apo edhe me doreza, ndërkohë që qëndrojnë personeli i subjekteve për dezinfektuar me anë të dezinfektantëve dhe materialeve tjera pikërisht personat cilat hyjnë pranë këtyre subjekteve. Pra ka një lloj ndërgjegjësimi në rritje për masat që duhet marrë për të bërë ballë kësaj pandemie, sepse rreziku nuk ka kaluar ende dhe kujdesi duhet të jetë ende i lartë në mënyrë që të mos kemi përhapje më të madhe të personave të prekur me COVID-19.